që ka shumë bukur, që ka jashtëzakonisht shumë bukur, zakonisht flas në për këto seminarit me ndonë ndryshon fito, po sot që ka ndryshe. A mund kemi një duartë rëki tje? Super. A, nuk kam dalë për trajnim, kam dalë vetëm për një gjë, dua të ndaj historinë e jetës time, edhe ka të bëjë me zgjimin e potencialit tim. Dua të ndaj një histori në lidhje me vitin 2019. 2019, mani mend Covidi, ankthi, tmerri, vështirësitë që ndodhin, izolimi, nuk e kishim parë asnjëherë këtë gjë. Në këtë moment, unë lexoj një libër, edhe ndihem, motivohem, shumë bukur, hy, kënaqem. Edhe marr telefon Ermalin edhe i them, Ermal çiko, lexova këtë librin. Edhe tash do filloj të bëj këtë, do bëj këtë, edhe do bëj namin. Ermalin telefon thotë, okay, thot, po nuk deshte që të ndej kur ajonte, po thot, ka diçka tjetër që ti se di akoma. Çfarë thash unë? Po, duhet të ulemi që të flasim pak, sepse nuk është kështu si ti mendon. Okay, çka ka shkjo, thash mirë, shiko. Ta urime tha, sepse kjo që ti ke bërë tha, këtë 99% e njerëzve nuk e bëjnë, pra nuk bëjnë atë që thonë. Unë marrin angazhim që unë do bëjnë diçka dhe nuk e bëjnë. Thonë fjallë dhe nuk e bëjnë. Ti e ke bërë, bravo, po nuk mi afton me kaqë. Thash, qa ka me kaqë, thash, okay, thash, ma dërgo me e-mail, ta lexoj, ta studioj edhe të them, jo, thash, diçka tjetër. Nuk i di pandi për të punon kjo. Okej, këtu unë kam bërë diçka, pra është një skem, që një koncept, ku neve në përpun, personalisht, po thas vetëm për jetën time. Unë lexoj shumë libra, është një pasion imi që unë i studioj, i mbaj shënim, i ngjyroj, si ndajmë në për këto rrjetet sociale ose të grupet e mi, të miqtë e mi, dhe mundohem që ta ndaj një hurin time. Mirë po kjo nuk mjafton, edhe këtu është kjo, po temi një huria. Shkon me i trajnim, si ky trajnimi, motivus, dhe shumë bukur atë temi, po nuk po shef ndryshim, nuk po shef që të ketë ndodhë diçka, nuk po shef që, hej, shiko, po të ashtë që të ndodhë. Ti vazhdojnë trajnohesh, vazhdojnë motivohesh, shkonë në për trajnime të ndryshme, blenë trajnime dhe ty të shtohet kjo pikat. Pra, shtohen ato njohurit. Dhe ti investon të njohuria jote, investon të vetja jote, investon të njohuria jote, por ti nuk shef vlerë, nuk shef konvertim, nuk shef ndryshim. Dhe du, ore, qa po ndohë me mu, se s'po funksionon, se unë jam i kish. Atere, po ndryshoj trajnim, po blik trajnim tjetër. Blik një trajnim tjetër, prap, e një taj që nuk ndos. Blik një trajnim tjetër, op, nuk ndos. Blik një trajnim tjetër, op, nuk ndos. Qfar ndos? Ndos që ti shton listën i njohurive, si që shkjo skema këtu, ku se cili rrath funksionon një, do të koncepti im ka qenë që të tregoj një trajnim ose një njohuri, që ti shton të këtë jote. Në i kohë që Ermali më amësoj që shikosa, njohuria sot nuk vlen, sepse ti mund marrësh njohuri të gjithë botës, por prap nuk di ti konvertosh. Ajo që ty vërtet të duhet, nuk është njohuria, nuk është libri, do lexosh një libër tjetër, ajo që ty të duhet, është pikërisht ky ylli këtu. Unë isha në rastin këtij majtas me jetë, që unë shtoja njohurin, por nuk e konvertoja në vlerë, nuk e konvertoja në dije ose në kontributimi, që te mi shiko javliti kjo gjë. Ajo që mua Ermali më thoi, është pikërisht ky ylli këtu që në momentin që ti i lidh njohurit me njëra tjetrën, atëherë ti mund të konvertosh atë që quhet vlerë, që ti shton vlerë tek të tjerët, shton vlerë tek komuniteti dhe kjo vlerë të kthehet tek ty dhe ti rritesh. Dhe kjo është ajo puna që mua më funksionoi, që njohuria nuk, ajo që mua më ndodhi, dhe përgjithsisht neve në ndodhë, është që fokusohemi tek njohuria, ndekim rrjetet sociale, shumë i mirë koci, dhe ecim, dhe bëjmë një trajnim tjetër, shkojmë, gjejmë një këshu ngushëllim ose një gjë për të na motivuar, për të na fuqizuar, por harrojmë që
Ky ylli këtu është një që quhet mentor ose një që është një drejtues, një që të drejton guildën hap pas hapi të gjërave, sepse ty nuk të mjafton njohuria, është një shprehje që neve kemi, nuk është kontenti ai që të ndryshon, po është konteksti, është vlerat, besimet, është çik i avancuar. Por ajo që unë do ndaj me juve dhe që mua më vleti është që kur ti merr një guidë që të jetë human, që të heci hap pas hapi me ty, që të kuptoj problemin edhe të ndihmoj në problemin që ke ti tani, jo të jetë trajnim të përgjithshëm, lexon një trajnim ose blen një trajnim, por të heci me ty në këtë rrugë tim, atëherë del kjo figura e plot edhe ti shkëlqen, edhe ti mund të ndryçosh. Kështu që kjo është pyetja ime për juve që mbas ti trajnimit mrekullueshëm, çfarë do bësh ti tani me këto që mësove? Do vazhdosh do shtosh rrethat e tua apo do fillosh do krijosh yllin? Kaq kisha, faleminderit.